Përfaqësues italian të një biznesi fason në Vlorë kanë denoncuar tentativat nga persona të panjohur për t'i vënë flakën fabrikës së kupucëve. Marta Cardillo kërkon ndihmë nga policia e Vlorës për identifikimin e personave që sipas saj po tentojnë të djegin fabrikën ku janë të punësuar mbi 600 shqiptar. Ajo ngre dyshime se pas sulmeve fshihet konkurenca. Io voglio sapere perché ce l'hanno con me. Tentativa e katërt ishte shumë e rëndë, vun bomba artizanale me qëllim djegjen e të gjithë fabrikës. Kam folur edhe me policin, por deri më tani asgjë nuk është bërë. Tre herë në 10 ditë janë shumë, nuk mund të presë të më shkrumbojnë çdo gjë. Nuk e di pse e kanë kapur me mua. Kam 24 vite në Shqipëri dhe s'kam probleme me askënd, plus që kam 600 punëtor shqiptar të punësuar. Kërkoj ndihmë nga shteti. As në 97 nuk ndodhte një gjë e tillë. Sipas Antonio Parentes, një tjetër përfaqësues i këtij biznesi fason në Vlorë, në tentativën e fundit u përgatit një bombë artizanale me rreth 30 litra benzinë të lidhur me një bombul gazi, që nëse do funksiononte do kishte pasoja të rënda. Al quarto tentativo, dove siamo riusciti. Në tentativën e katërt gjetëm 30 kg benzinë dhe një bombul gazi. Sipas meje, nëse doja dilin, do të na shkatronin çdo gjë në fabrikë. Dëmi do të ishte i madh. Policia po punon, por ende sot pas 4 ditësh nuk dim asgjë. Nuk kemi pasur kërcënime, por gjithçka që na është dukur e çuditshme e kemi rrëfyer në polici. Tashmë kam 24 vjet këtu, ndihem shqiptar, se kam një jetë këtu. I kërkojmë policisë të gjejë përgjegjësit. Fasonët italian thonë se nëse këto kërcënime do vijojnë, do të mbyllin biznesin. Ndërkohë punonjësit e fabrikës kanë bojkotuar për rreth një orë punën, në shenjë proteste për mos gjetjen e autorëve.